Për sindikalistin e policëve Sadedin Fishta, rokada e drejtorëve ditët e fundit në policinë e shtetit nuk do të sjellë asgjë, pasi ajo nuk është një reformë që ofron rezultate në luftën kundër krimit. Në qoftë se do të referohemi praktikës së vendeve tjera evropiane, zakonisht drejtuesit kryesor të policisë së shtetit, gjithë stafi edhe që ka ai bashkë me kabinetin e tij, kur ka performancë dobë lëviz gjithë kabineti dhe stafi i tij. Në rastin konkret, duhet kishtë lëviz gjithë drejtori me gjithë stafin e ti, këshiltar që ka dhe duhet vendosë një drejtori ri. Qofë se ne do të kishim bëm reform në policinë e shtetit. Me vendim të krye policit Ardi Veliu në drejtues të policisë në qarë që undryshuan, Fishta problemin e shet tek besimi. Besimi është në rrallë parë në policisë, se që të luftosh krimin, duhet kishë besim të shoku, besim të eprori. Fakti që këtu thyhet për besim, do të që këtu bie performanca. Bie dëshira për ta luftu krimin në një strukturë të veçantë. Për kryetarin e sindikatës, rrëzimi i ligjit për përgjimet nga kushtetuesia nuk cënon rolin e policisë. Them që nuk ndryshon ndonjë diçka, nuk është se policia e shtetit do ta ndjej veten më pak inferior në realizimin e sigurisë, edhe pse gjykata kushtetuese nuk ia dha këtë kompetencë. Ajo do vazhdoj punën normalisht, me po ato kompetenca që ka pas, dhe besoj që nuk tek policia thjesht, tek trupa policisë nuk ka pas në ndikim pozitiv. Emrat të rëndësishëm janë emëruar në qarqet më problematike, aty ku niveli i krimit ka patur rritje në 6 muaj, por kritikët besojnë se ajo ishte thjesht një rokad dhe jo një reform që sjell rezultate.